Me ishte emisionit din Enaut dhe ju shikues të Radio Televizionit 21, ja ku takohemi së bashku, e bashku do t'jemi gjatë këtyre minutave me intervista, me materiale dhe me të gjitha ato çfarë kemi përgatitur për ju. Po e filloj një intervist që nuk më ka rastis në Enaut, më pas një të ftuar, ku fillimisht një vajzë e luam futbol, po për pës futbolit edhe këndon. Nga Gjermania, në Prishtinë, në Enaut, kemi Emin. Emin, mirë se erdhe. Faleminderit, Granit, mirë se u gjeta. Naci, unë thash një vajzë që luam futbol, po edhe këndon. E vërtet. Po ja nisim një herë me futbol, apo ja nisim me muzikë? Nuk ka lidhje, ja nisim me futbol. Hajde, ja nisim, me qysh se kam edhe një tapë, se bashkë kishim matë me këshyrë. Që s'kam, nuk mu ka kujtu ma herët, se sigur nuk ishe mujtë. Qysh ka nis Emi me futbolin, fillimisht? Me futbolin ka nis... Pej se këm lindë, veç zi, ka ordhë. Vetë ashtu. Edhe ja këm nis me lujt, me 19 vjetë në ekip. E prej atëheshi deri sot... Sjenal. Sjenal. A jena ekip profesional? Po, jam në ekip profesional në Gjermëni. Tane kom ndru në Zvicër, kom lujt një 2 vjetë, edhe kleva prapë në Gjermëni. A me ndojnë me, për shambull, me vazhdu, me pas profesion futbolin, ta mongë që qështë duhet? E kom pas mision një herë, po tane mas si vendosa edhe muziken me morë ma seriosisht, mu desht me zgjedh një onën. Ja futbolin, ja muziken, edhe e kom zgjedh muziken. Ja kom lanë motrës futbolin. A, oke, du më thonë keni vazhdu, ka vazhdu ajo curia futbolin, se ke nalë me ty. Oke, ke me ndu në herë për shembul ma në Kosovë dhe me lujt futbol për këmtarën e Kosovës? Po, e kom pos ndër me lujt në herë për Kosovën, po fatkeqësisht nuk e kom pos kur mundësin, ftesën, kur visha këto verës për pushime, shkojsha në ekip këto në Kosovë me ushtru bashkë me ta që mos me hup stërvitjet atje me nejtë pak si gati, edhe ushtrojsha këto me të qika në Kosovë, edhe kështu. Për shambull stërvitjet që i ke bo këto dhe stërvitjet që i ke bo në Gjermani, për afërsisht, ju në kontë të njejta ose ke vrejt në i dalem? E kom vrejt paka shumë në i dalem, atje në Gjermani është pak ma striktit, ashtë, nejse, këtu nuk e di, në Gjermani e morin, më duke të... Ma seriosisht? Ma seriosisht, servitjet, ma që pesh në vikend të ushtrojnë. Edhe jënë ma të fështira, sigurisht edhe ma rigoroz edhe trajner që a kërkojnë për ljitare. Edhe ajo ka qenë, po ajo u konë 2016, 2017, 2018, tash ka ecë edhe nështë ta ka ndryshu. Qësa vjetë për shambull nuk je marë me futbol, qësa vjetë s'ke lujtë? Ose që sa mujë, ma mirë me thonë? Jove në kalumë ju më ka mështrime hirtë fundë. A, oke, dhe me thonë nuk e e gdo 100% për futbolit. Po. Këthejemi të ashtë kanga, është një kanga dytë realisht me videoklip, nëse zgaboj, dërsa kanga të tjera edhe pa videoklip, është që ke lansu, por ne dhe të flasim për këngën këce. Po. Kujt i thotë e me këce? I thëmë gjithve, kushko qef me këci. Këtë, se mos me këtë ju. Sa, këna të rëgë pak për kongën, që është vendosene me bo, sa qatë pëlqej, qa nuk pëlqej, për isa e njësa ato procedurat, se kupto që të mërë të ditë kojë me zhjetë tekstin, një melodin. Po, po për faktin që jetoj atje në Gjermëni është, e keqja është që është pak pështirë, me ardhë që peshkë në Kosovë, me punu kongë të reja, e kështo me nëzikëm një producent atje në Zvicër. A, oke, dhe më thonë është realizu atje kanga, oke. Po, është realizu atje. Për që ata, ajo ka posta një shumë vënis dhe u kry kanga, tani me nëqizu në studio. Po, dhe i këmorë tani këtu në Kosovë me bogjërimet e kangës. A, po të problem për shambull videoklipin? Po të emocione kru para kamerave ose njërës që apo bojna në videoklip? Si, ndo ide ka njerë të pëlqenjë, ka njerë të pëlqenjë ide? Jo, videoklipin për herë 3-të, 4-të e përnoj të Lirimi, Park Production, Gjilan. Ajo shumë cool, o shumë thjesht me komuniku me të... Nëse nuk pëlqen diqka thjesht e morëm në edit tjetër, nuk është nëjë problema jo. Qërë, nga këna me qëtime kënu, po edhe pak nuk pëlqti. Ka fundi i intervistës të alina zonin edhe live, sigurisht pasaj në fund të shojmë edhe videoklipin dhe këngën e re. Po jemi... Ma me qef, a e single? Po. Oke.
A e kështë pas qep shumë e marë burin këngëtar a futbolist? Po. Oh. Nuk ka lidhje. Unë okay. kam qef me pos ma shumë lidhje me futbol. Okay. Se jo me lujt nashta dhe bashk futbol na jem. Okay. E për muzik s'ka lidhja. S'ka lidhja është. Okay, a ngon shumë muzik kështu? Po shumë. Cilët janë ata tre artistat, tre këngëtarët që të pëlqejnë më shumë ti? Po flasim fillim me shqiptar. Shqiptar, okay. Yll Limoni numër 1. Okay. Dafina Zeqiri edhe Fifi më pëlqen shumë. Edhe Fifi. Me cilin pe këtyre treve kisha pas qef me bën një bashkëpunim? Oh. Me të tret. Apo jo, veç me njonin për bëjmë të ajo. Okej, okay, veç me njonin. Yllin, Dafina, Fifi. Se jo me Fifin, ose Yllin, Skolidi, me Fifin. Skolidi, dhe me njonin për e këtyre treve. Po me cilin këngëtare s'kisha dash me bashkëpunu? S'kisha dash me bashkëpunu? Që s'të pëlqen? S'të pëlqen rryma, muzika, zoni? A ka në emër? Ka, po... Nashta... Nuk është momenti për me. Jo, thuna, thuna një emër. Të dime edhe na një emër, cili është? Jo, s'kisha dash me cek. Ok, bëj, kullë s'pa të kushtoj. Këthejemi pak të prenderit. Po. Prenderit e tu. Kuj pëlqen aty në me të pama shumë, në futbol apo në muzikë? Ata në fakt e kanë marrë shumë vonë vesh që unë kam qef muziken. Okej. Okay. Kështu, kur jo kom të regu për herë të parë, mas parë e unë befasu, se ata... Gjithë familja më jesë si futboliste, sportiste, e tani kjo pjesa tjetër erë si befasi. Okej. Okay. Amo e kam pritë shumë mirë dhe ju pëlqen edhe kjo ona e muzikës, unë përkrovin. Cili është pak ma kërkus, për shambull, ose ma që insiston me u konë në futbol ose në muzikë, për shambull? A i kitë ndamë shumë mami për muzikë, babi për futbol, apo nuk jënë të dytë aty ku dënë ti më konë? Si ku pyta është të kur. Në ashtë ta kësha thonë mami ma shumë për muzikë, se ajo kur nuk ka pas shumë qef na me lujtë futbol për shkak lëndimeve i këty në seneve. Okay. Babi, më do këtë qatë kemë qef na i në përkrovës, se ka problem. Ok, me muzikë, a mire të tërkosh në familja për vështim? Kështu publike nuk merët kërkosh, mm-hmm. Amo kemi edhe talentat përshem edhe në familje. Që nuk ka ndash në zbulua, apo në shta zbulohen me kohë? Në shta zbulohen me kohë, jo lo atine. Okej. Okay. Tash me qenë se e da edhe në një pjesë, do më thonë, e zemrës është edhe në muzikë, një pjesë edhe në futbol, po të ka shku me një nërë për shumë marë krejt në Kosovë, me jetu në Kosovë, edhe më bo pjesë me frimu gjithë dhe ditë në Kosovë, me ki studio, sa të ushë nuk e ki problem. E, këto prej se jo me vogël, gjithë e kom përmenë shpe, ata ishin të si normal. Po, e kom menu gjithë. Unë okay. e kom qef jetën këtu në Kosovë, është ma dinamike, ma... Por e një ma interesant, më duket. Mm-hmm. Se atje në Gjermoni është ma dekt. Ma dekt. Se në la krejt. Na krejt këtu që jena në Kosovë, që jetojmë Kosovë, thëmë qysh me dalë jashtë. Këta jashtë në Kosovë është ma mirë se atje. Më do në kena një fanë nuk po kuptomi, po mas janarit, sigur të kena me kuptu që që shë jetë atje. Oke, okay, a të kam para të gjyku për shumë në erë shëqnija ose familjartë, familja e gjonë, shumë që mirë është me futbol e kështu? E ju, asë një. Mm-hmm. I ke pas për krasë gjithë? Gjithë. Po edhe në Kosovë familja për shumë, sigur të kje edhe familjartë shumë të këtu, do në bënë një në burë në atë aspektin që jenë një futboliste. Po, normal. Ata na kanë përkrojë gjithmonë, sërë vishëm këtu, dilë shumë bashkë, e përfusha, lujë shumë futbol. Oke, okay, veç pak se arrova pytjën kryesore të futbolit në tabo. Në cilën pjesë lunë? Pozitë të punë? Pozita jute në futbol. Në sëllëm edhe dheqën e lujë. A, okej. Okay. E të ka shumë e nërë me mbrojtë? E kom lujtë një herë dhe më kur. E së t'ka pëlqy? Jo, që së m'ka pëlqy, për nuk është pozitë. Sëllë më është ma mirë. Ato tjera ti luj ma mirë. Së është që se luj dhe ato, po ma mirë. A ma shumë kënoasë është kur të bësh një kankë të mirë, a kur të epsh një gëllë me një ndeshje të fortë? Oh. Halo në kom bo shumë kongë, mm-hmm. Kështë që për si cilën kongë që e kom realizu diri sa jëmë gëzu, a mo edhe me dhoni gëllë të mirë është një ndjenë. E veçan. E veçan. Okay. Falënderit shumë që ishe pjesë e mi e në naut, falënderit shumë që na zbulove edhe për talentin tënd
në futbol fillimisht, pastaj në muzik, tash po duhet të përmbyll intervistën tonë. Kuptohet tu na këndu. Siç e tham në fillim të fillimit bisedës tonë, me na këndu e më pas të shohim këngën më të re kthe nga Emi. Okej. Okay. Këna e një këngë shkurt anglisht. Okej. Okay. E vjetër. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. O, po të shumë emocione. Pse me ku ki emocione pe kamerave? Hira e por. Okay, faleminderit shumë që ishe. Faleminderit shumë. Edhe urojmë që shumë ma shpesh me dëgju këngë prej Emi. Faleminderit shumë Glanet Televizionit 21 që më keni ftu. Faleminderit shumë. Na ci për ne. Faleminderit miqtë të Radio Televizionit 21 që shoqëroheni me emisionin In and Out. Faleminderit shumë që na shkruani dhe na bëni që cilëm të kju informatat më të sakta dhe më të shpejta. Faleminderit shumë që na shkruani në rrjetet tona sociale në inandout.rtv21, në Facebook, Instagram dhe TikTok. Pa ju sigurisht që edhe neve do të na iknin nga njëherë lajmet, por ju nuk e lejoni një gjë të tillë, sepse gjithmonë jeni të parët që na dërgoni. Ndërsa miqtë mi, vazhdoni të shoqëroheni me Radio Televizionin 21. Takimin tonë të radhës, mirëmbrëmje.